dhe mirëmbrëma të gjithëve. Unë jam shumë i gëzuar e i nderuar që jemi bashkë sonte në këtë diskutim të rëndësishëm për mërgatën shqiptare, në veçanti për atë në Itali. Më vjen keq se mbase këtë diskutim po të mos ishin këto kushtet e vështira të pandemisë COVID-19. Do të mund të ambonim edhe në për qytetet e ndryshme të Italisë fizikisht, por kësaj radhe duhet të bëjmë kësisoj, pra virtualisht, e mbase do të dalim nga kjo krizë shëndetësore e paparë dhe të realizojmë të bimet edhe fizikisht në për salat, në për sheshit, ashtu si që ka praktikuar vetë vendosja nga hera. Unë ju përshëndes të gjithëve dhe se cilin për jush dhe ju falenderoj e jam mirë njohës për këtë mundësi për bashkëbisedim të hapur. Me bashkëdhëtarët tonë, me mërgatën tonë, e cila është jashtë shtetit, po brenda kombit. Pra, ne kësisoj e trajtojmë mërgatën tonë, pra, ndonëse përkësisht jashtë shtetit, gjithsesi për herë brenda kombit. Dhe shpesh herë, më shumë brenda kombit, edhe se shqen ata brenda shtetit. Për shkak të patriotizmit të tyre, por gjithashtu edhe për shkak të kontributit për shtetin e për familjet e miqtë e dashamirët, e dim që në atë dhe 1.68 milion përfaqësues pjesëtar të diasporës shqiptare dërguar në atë dhe 1.32 miliardë euro. Pra, është një shumë e madhe e të hollave që neve na vije nga jashtë në Shqipëri, e ngjashmë situata edhe në Kosovë, ku sipas Bankës Qendrore të Kosovës, mbi 850 milion euro kanë ardhur në vitin e shkuar në Kosovë nga mërgata jonë. Pa llogaritur këtu, parat cash që i sjellin kur vinë fizikisht, shpenzimet që i bëjnë në vendlindje me dasmat që i financojnë me muajt e mjaltit dhe me pushimet verore, edhe pa llogaritur gjësendet e ndryshme materiale të cilat i sjellin në vendlindje, po pastaj nuk i marrin me vete si puna e automjeteve, duke ja lënë vëllait, motrës apo një të afërmi, a shoku, a shoqe. Pra, nëse në Kosovë i bëjmë të gjitha këto bashkë, atëherë kalon 1 miliard e gjysmë që sjellin në Kosovë, në një vend që buxhetin vjetor e ka 2 miliard e gjysmë. Mund të jetë që diaspora greke, armene, hebreje apo irlandeze sjellin më shumë para në vendlinjen e tyre, mirë po jo në këtë raport me buxhetin e shtetit, ku remitancat arrin diku nivelin e 60% të buxhetit vjetror shtetror të Republikës së Kosovës. Ne themi që bashkëdhëtarët e vendit tonë të Republikës Kosovës dikur kanë qenë mundësia për luftën shërimtare, ndërka që prej atëherë janë kushti i pacës sociale. Pra, nga mundësia për luftë shërimtare, sepse ata e financuan ushtrinë shërimtare të Kosovës në masë të madhe, u kalua të mërgata jonë si kusht i paqes sociale. Prandaj, me pak ironi, bashkëdhëtarët tonë nga Kosova, ne i fajsojmë edhe për luftën, edhe për paqen. Pra, pa ta s'do kishim luftën shërimtare, pa ta nuk do ta kemi as paqen sociale. Mirë po, e qëfar duhet bëjmë ne, që në basë se në mos të konsiderushme vlen edhe për Republikën e Shqipërisë, është që mjetet, remitancat që na vijnë që prej shumë e shumë dekadash në vendin tonë, nuk do duhet të kenin vetëm rolin e mbijetesës sociale, ku familjet rrapaten nga muaj në muaj duke mbijetuar më shumë se sa duke jetuar, por do duhet që
ato remitonësat i shëndrojmë edhe në një faktor ekonomik, i zhvillimit ekonomik, me qërash të letë themi duhet shëndruar më parë prona në kapital se sa anasjeltas. Një numëri madhi bashkëdhëtarëve tonë e kanë një apartament në Prishtinë, apo në Prizren, apo diku tjetër, dhe në këtë mënyrë këta bashkëdhëtarë eventualisht tek ai apartament vijnë 2 javë në vit në rastin më të mirë. Dhe kapitali i tyre nga kursimet e punës së madhe që kanë bërë atje, shëndrohet në pronë pak a shumë të vdekur. Pra, një kapital i gjallë nga ekonomi dinamike të Evropës perëndimore, shëndrohet në një pronë të vdekur në vendlindje, e cila thua se e zavendëson kthimin e bashkëdhëtarit. Ndërkohë që kjo realizohet në rastin më të mirë 2 javë vetë. Prandaj do na duhet që në vendin ton, e besoj edhe në Shqipëri, kapitalin që na vjen nga mërgata, remitancat që prej atje, të bëhen faktori zhvillimit ekonomik duke hyrë në ekonominë ton, duke i konsideruar bashkëdhëtarët ton si biznesmen, si student, si akademik që janë, duke i vlerësuar edhe për dijen e tyre, për sukseset e tyre, një pjesë e të cilëve do të mund të kthehen në vendlinje. Pra, jo vetëm paraja e tyre, e cila është rezultati i mbrëmë, të vijë në vendlindje dhe të shëndrohet në pronë të vdekur, por ata, si shumë të gjallë që janë, me kapitalin e tyre, të bëhen edhe biznesmen në vendet tona. Për këtë arsye, ne konsiderojmë që luftimi i krimit organizuar dhe korrupsionit është i domosdoshëm, sepse në bazë të një studimi, biznesmenë shqiptarë, dhe kur them shqiptarë, them padallim sa janë nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Lugina e Preshevës, Mali, Zi apo Qamëria, që të gjitha ata e përmendin sigurinë e investimeve si një gjë pakrahasimisht më të rëndësishme se sa shkallën e fitimit. Me fjalë tjera, nuk është se duan të kthehen me kapitalin e tyre që të fitojnë e të përfitojnë në vendlinje, por nuk duan të humbin. Pra, duan një lloj garancioni që është shumë minimal se nuk do të humbin me biznesin e tyre. Se nuk e kanë motiv fitimin, por e kanë frikë humbin. Dhe prandaj është domosdoshme që edhe sa i përket kadastrit të drejtave pronësore në njërën anë, gjykatave efikase në anën tjetër, dhe sundimit e zbatimit të ligjeve të drejta e të mira mbi të gjitha, ne të kemi investitor nga mërgata jonë në mënyrë që të dalim nga kjo krizë shumë fisht në të cilën ndodhemi, e ku pandemia është vetëm e fundit që është bashkangjitur stagnimit tonë të përgjithshëm ekonomik dhe mjerimit social. Në anën tjetër, janë diku në bazë të një studimi tjetër, rreth 2500 doktorant ose kandidat për doktoratur nga Republika e Shqipërisë anën bonë botës. Pra, ka që janë regjistruar, kanë arritur të regjistrohen, me fjallë tjera janë vesh se më shumë se kaq, më pak nuk mund t'jenë, dhe është interesante që kur janë pyetur se a do ktheheshin në vendlindje, 17% prej tyre kanë thënë që po, 33% kanë thënë se jo, ndërka që 29% kanë thënë se janë duke u menduar. Me fjalë tjera, çdo i gjashti do kthehej. Dhe unë jam i bindur që prej kësaj varet se çfarë ndodh me 49%-in pastaj. Me atë shumicën e hirt e cila mbase ka dëshirë, por dëshirën ja mund skepticizmi. Në këtë kuptim, është domosdoshme të krijojmë programe
edhe këtë ne synojmë ta bëjmë në Kosovë, për kthimin e trurit, duke marrë si model vende nga Polonia te Estonia, ku jo vetëm që është ndalur emigrimi, por kemi edhe kthim të trurit, me qenë se kanë arritur që në institucionet e tyre shtetërore, në sektorin privat, në akademin e tyre, të kthejnë edhe kapitalin human edhe atë ekonomik. Në veçanti, besoj që varet shumë nga lidhja midis tregut të punës dhe arsimit profesional, ndalimi i emigrimit në një periudhë afatmesme dhe zvoglimi i ti në një periudhë afat shkurtër, si një platformë në të cilën ata që mbarojnë shkollën gjejnë dhe punën, me qenë se hendeku i shkathësive u rëzohet pikrisht në përmjet kësaj lidhje të shkollave profesionale e të zanatit me ndërmarsin në ekonomi dhe tregun për katës të punës. Tash, ajo çfarë kemi breng në veçanti edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, është fakti që ikja e trurit ka prekur edhe një numër të madh të elitës son intelektuale profesionale, diku pothuajse gjysma e atyre në Republikën e Shqipërisë tazëm, që fitojnë nga 1.000 deri në 1.400 euro në muaj, janë të gatshëm për të paketuar valigjet e tyre dhe për të ikur. Ndërka që në anën tjetër për të kthyeret në Republikën e Shqipërisë me një titull akademik ose profesional, ngelet i vështirë integrimi, sidomos në sektorin publik, i cili pavarësisht përmirësimeve të bëra, sidomos me ligjin e në punësve civil, vazhdon të jetë thellësisht i dominuar nga nepotizmi. E në këtë aspekt besojmë që një kulturë e re e qeverisjes, një politikë bërje e cila ka interesin e përgjithshëm në epiqendër, e cila e kthen edhe idealin edhe moralin në shtetë ndërtim demokratik e në zhvillim socioekonomik, mund të kthej shpresën që emigrimin të zëvënsoj me punësim në vendlinje. Në Republikën e Shqipërisë, arsimimi profesional nuk është se ka pasur sukses, kanë qaluar politikat ekonomike dhe sidomos biznesi shqiptar, por ne besojmë që duhet të ketë ndryshime në mënyrë që të kemi një koordinim më të mirë mes qeverisë, sektorit privat dhe instituteve arsimore, që i afron më shumë nevojat e tregut me programet mësimore, edhe gjithashtu do të bënte përgjegjës biznesin mbi hedhniku që ekziston me speshës që ai mbart aktualisht dhe potencialit që kanë këtë fushë, por edhe marrveshje me vendet pritëse për të dekurajuar, le të themi, ikjen e trurit. Kemi nevojë për një biznes shumë më dinamik, i cili bashkëpunon me qeverinë, jo me emra të përveçëm, jo me njoftësi e miqësi, por në mënyrë të përgjithshme e profesionale, dhe në anën tjetër një reform arsimore e cila gjithashtu e ofron edhe qeverinë me bizneset. Në mesin e problemeve që kanë bashkëdhëtarët tonë, në Kosovë, po sidomos në Shqipëri, është transporti shumë i vështirë. Këto kushtet dhe tarifat aerore, situata në portet shqiptare, por edhe ato italiane, pastaj agjencitë ndryshme të transportit dhe mënyra e dhënjes koncesioneve, ka qenë gjithnjë e dyshimt e ka sjellë një keqtrajtim të dyfisht
dhe është lënë harres nga ona e autoriteteve. Tash është I domosdoshëm që të angazhohemi për udhëtime, komunikime sa më të lira të mërgatës tonë me vendlindjen e tyre. Dhe dy gjëra në fund që desha t'i përmend është janë se duhet të kemi të garantuar dhe të realizuar të drejtën e bashkëdhëtarëve tonë për të votuar në shtetin onë. Dhe kjo e drejtë kushtetuese duhet të realizohet përmes votimit me post, votimit elektronik apo pranë përfaqësive diplomatike. Duhet të krijohet infrastruktura me të cilën do të garantohej vota e shtetasve shqiptare jashtë vendit, si dhe mënyra e sigurimit të kësaj vote, e institucionet e shtetit në veçanti qeveria të ketë një fushat ndërgjegjësuese dhe informuese. Dhe krejt në fund, e di që prej disa vitesh ka një peticion që e kanë lansuar mësues shqiptar që I kërkojnë qeverisë italiane mësimdhënie të gjuhës shqipe edhe për të zonave ku jetojnë arbreshët, të cilët gëzojnë të drejta që I përkasin pakicave, përdresa në pjesën tjetër nuk mundësohet mësimdhënia në gjuhën e origjinës. Është folur viteve të fundit shpesh mes Ministrisë Arsimit të Tiranë dhe në Prishtinë për krijimin e një kurrikulit për bashkët. Në diaspor ndihet nevoja një tekstit të përbashkët kombëtar dhe ky proces do të përshpejtohet me neve në qeverisje e besojmë që edhe pas zgjedhjeve në Republikën e Shqipërisë. Është I rëndësishëm promovimi dhe financimi aktiviteteve që e synojnë rritjen e ndërgjegjësimit mbi çështjen shqiptare për dhe gjenocidin e Serbisë në Kosovë, për të kultivuar kujtesën e shqiptarëve si dhe në rritjen e përkrahjes nga ana e vendasve dhe autoriteteve në Itali. Në këtë kuadër besoj që do të mirëpriteshin edhe nisma të ndryshme, vizita studimore në vendet e kujtesës në Kosovë. Shqiptarët nga Kosova, nga Shqipëria dhe troje tjera në Ballkan, me siguri që janë po aq edhe në Evropën Perëndimore, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e deri në Australinë e Largët, anë mbanë botës, pra jemi një komb I ndar në trojet autoktone, në shtetet të ndryshme e në anën tjetër jemi të shpërndar anë këndë globit, pra ndaj kemi nevoj për më shumë lidhje dhe më shumë bashkëpunim si pak kusht tjetër e si rol kusht tjetër. Varet më së shumëti prej vet neve e jam I bindur që kur ne të angazhohemi seriozisht e sinqerisht edhe ndihma e popujve dhe shteteve të tjera për shqiptarët në përgjithësi, jo vetëm që nuk do të mungoj, por edhe do të shtoj. Ju faleminderit edhe njëherë shumë për këtë mundësi bashkë bisedimi, e mbase jam për herë të parë në një diskutim të këtill, ku më interesant se sa unë, si Kryeministri I Republikës Kosovës, janë fakt tre kandidatët që mbështet lëvizja vetëvendosje në Republikën e Shqipërisë, e që kanë numrin 13, në qarkun e Lezhës, të Tiranës e të Gjirokastrës, përkatësisht Ilias Shehu, Bojken Abazi dhe Kreshnik Mergjani, të cilët I përshëndes përzemërsisht.